nuk flejtë gjithë natë me Monikën, kemi agenda të ndryshme. Presidenti Meta ka treguar mbrëmjen e sot me një detaj nga jeta e tij familjare, duke bërë ironi, Meta tha se nuk flet çdo natë me bashkëshorten e tij. Nuk është se flet çdo natë me Monikën, nuk flet çdo natë me Monikën. Ne kemi agjenda të ndryshme, ka thënë presidenti Meta.